Same, dai tu te și Ines? Ines, për çka? Që të rej. Që më rej? Po. Jebe se sosht asë njeri, se pa e lip kokonat. Le ti, a është asë njeri, a i tutësh. Nëse e martë unë, a? A qysh? Edhe i fej unë. Jo, heq. Jo, më qëfartis. Mërë njetë për disë ma i tutësh. Ja. Se kinë ndryshet, fol me këto ndryshet, ma të ndryshet. Po, se unë e thash edhe atë në të kemë, se unë ka pëlqy gjithë, po kje ma ka këthuj me të mirë, me njërë shoqënore, asë njerë nuk ma ka po qka jeti, hej, qka po dëne, me mshilë telefonin e mu mqu video, për i notë e mi midon personat tjerë, kandidat tjerë, për i notë, e vetë njën që gje ina, kështu, a është ti që shtu? Tratë notës nuk tjerë njëri, sa me?